Mirë, do të flasim për këtë çështje, por padyshim edhe për çështjet e tjera të cilat u diskutuan gjithësisht sot edhe në Kongresin e Partisë Socialiste me ekspertin e ekonomisë, zotin Panos Soko. Zoti Soko, mirëmbrëma. Mirëse djeta. Po e nisim me atë çfarë u diskutua edhe gjatë gjithë ditës sot me në Kongresin e Partisë Socialiste si një parti e cila u thesh qeverisjen e vendit. U fol gjatë për procesin e këshillimit. Si e keni parë ju këtë proces? Një farsë. Një farsë. Pse është një farsë? Sepse normalisht për sa kohë që ti nuk i nënshtrohet një ose më saktë, për sa kohë që një proces nuk i nënshtrohet një procedurë normale të verifikimit e kundër verifikimit, të hapjes dhe të pasis mundësi të gjitha palëve për të kontroluar dhe për të pasur aksesin tek rezultatet, por ato na vinë me post nga Kryeministria apo nga Ministritë përgjegjëse, përgjigje të cilat janë, askush nuk e di se si janë mbledhur, si janë numëruar, si janë kontroluar, a ka pasur, a s'ka pasur, a që, apo s'ka pasur fare, qoftë edhe përgjigje për në të tilla pyetje apo në të tillë proces. Atëherë e vetmja gjë që ti mendon është që është një proces falë, është kallë, pse nuk e ka atë peshën që do të kishte një proces normal, sepse nuk ka askush që të verifikojë ato shifrat që thuhen aty. Thuhen që kanë votuar 500.000 persona. Okej, kush i pa? Thuhet që kanë votuar 300.000 persona pro, nuk e di, legalizimit të ashashit, kush i pa, kush i kontrolloi? Do të thotë këtë duhet besojmë, dhe pse duhet ta besojmë këtë gjë? Unë kam thënë që në nisje të këtij procesi që ky është një proces fallc. Për çfarë arsyesh gjykoni zoti Soko? Për çfarë arsyesh një qeveri e cila ka po themi mandat të tretë, ka mbështetjen e qytetarëve pasi pra vetëm pak muaj më parë mori një mandat të tretë, pse duhet të përdor këtë mekanizëm? Atëherë nuk e paska me qytetarët. Po, atëherë nuk e paska me qytetarët, po e paska me palë të treta. Dhe po ti marrësh të gjitha pyetjet me radhë, ne mund të gjejmë aktorin e tretë për të cilin neja duhet t'ia justifikonte. Qeveria i duhet të justifikonte një përgjigje duke nxjerr mbrapa, le të themi, mburojën, më ka thonë populli. Për këtë do të flasim? Do të flasim për ashashin, për legalizimin e ashashit. Patjetër që ka një presion ndërkombëtar që Shqipëria të mos ta legalizojë ashashin, sepse nuk i ka strukturat shtetëformuese, nuk e ka lidhje zbatueshmërinë në atë nivel për të legalizuar ashashin. Po tani çfarë bëhet? Tani thuhet që më vjen keq, po kush më ka thënë populli? Çfarë do doni provën Ballkan? Patjetër. Në emër të popullit. Po, kush më ka thënë populli? Dhe ky është një justifikim që nuk e bën për ne, e bën për ata. Për të thënë institucioneve europiane apo partnerëve tanë ndërkombëtar që shiko, unë po e legalizoj ashashin sepse më ka thënë populli. Ku doni të kalojmë? Doni të kalojmë te Open Ballkan. Open Ballkan është për të thënë Kosovës, për të thënë Albin Kurtit, që zotëri, unë po eci vetëm pa Kosovën. Pse? Sepse populli i Shqipërisë do që të ecim në Open Ballkan. Do që të ecim para. Ku doni? Doni këtë formalizimin e asedeve amnistin fiskale. Po patjetër, ka pasur impresion të jashtëzakonshëm nga FMN-ja. Të jashtëzakonshëm nga FMN-ja në momentin e parë kur u bë drafti për amnistin fiskale. Dhe ishte FMN-ja ajo që doli pengesë. Tashmë e kemi një përgjigje për FMN-n. Kështu do populli. Pra, e gjitha është një farë e cila më tepër se sa përgjigjet në vetvete i intereson të procesi. Pra, një proces i pyetjes së popullit dhe dalim me një përgjigje që ja, pra populli që ka ky që dashka, edhe në legalizimin e ashashit, një popull shqiptar ku ka qenë konservator si ne dashka legalizimin e ashashit, po kjo është tjetër çështje. I populli dashka do edhe Open Ballkani, populli do edhe amnistin fiskale, pra populli dashka të gjitha. Edhe ashpërsimin e masave kundër biznesit. Kush e do? Do populli. Pse? Sepse kur e ktheu gjykata kushtetuese, atëherë ja quajti si jo proporcionale. E mbani mend në 2016 ka qenë futur në fuqi një ligj për ashpërsimin e masave ndaj biznesit, për ashpërsimin e gjobave ndaj biznesit. Nëse mbani mend që paguhet 5 milion lekë gjob, u vendos me ligjit paguhet 5 milion lekë gjob për një kuti shkrepse. E ktheu gjykata kushtetuese. Tani gjykata kushtetuese do të nxjerrin përpara këshillimin e popullit, do të them që më vjen keq, po e rimiratoj sepse ma kshu e kshu ma kërkon populli. Pra gjithta ka qenë një farsë. Është një farsë për të marrë këtë pikërisht. Kështu thot populli. Zoti Soko, ti marrim me radhë parë në aspektin ekonomik, po e nisim me legalizimin e ashashit. A është një industri të paktën një ndër argumentet kryesorë qeverisë është fakti se ndikon pozitivisht në ekonomi.
A është e industri e para që ndikon pozitivisht në ekonomi, ka përfitime ekonomia shqiptare, po themi për ekonomin e liqme, ekonomin e cila deklarohet dhe, po themi, vjen si të ardhur në bugjetin e shtetit. E qërë, shiko, ta se ndërtojmë pak të mitin e ashashit kurativ, ashashit farmaceutik. Opioidet zënë një pjesë të barnave, një pjesë shumë të vogël. Sasia e kanabisit botëror, që mbillet gjatë një viti, pra e cili përdoret më pas pasaj për prodhimin e barnave, nga këj kanabis është 468 tonë në vit. Po flasim të legalizuar për qëllime mjekësore? Jo, vetëm për qëllime mjekësore. Po, vetëm për qëllime. Kanabisi mjekësor në botë, po, kap shifrën e 468 tonëve, gjithë bota. Nga këto 7% e prodhon Mbretëria e Bashkuar. Britania e Madhe prodhon gati 70% e këtij. Eksportuesi më i madh i Kanadës është Kanadaja, 15 tonë. Eksportuesi më i madh botëror është Kanadaja, 15 tonë. 15 tonë. 15 tonë në vit. Po. Kaq është maksimumi i eksportit që bëhet sot. Për kanabis mjekësor, sepse po flasim për sa ilaçe përdorin kanabisin si bazë. Shumë pak. Normalisht, nuk ka një gamë të gjerë ilaçe që përdor kanabisin, vetëm ato qetësuese, disa ilaçe qetësuese. Dhe normalisht që vëllimi shumë i vogël. Tani do futemi ne te ky treg. Ky tregu është gjaj rregulluar, ky tregu gjaj mbushur me ofertë, nuk ka nevojë, nuk ka vrimë bosh. Më kupton? Do futemi ne te ky tregu. Me sa do të futemi ne? E zëm se do të zëm vendin e Maqedonisë. Maqedonia sot eksporton 2 ton, 2 deri në 3 ton. Ashash në vit. Sepse Maqedonia e ka të legalizuar ashashin. Po, i është kryer në problem, fakt, po të... Po, dhe është kryer në problem, pikërisht si zhota këtet ne, por letemi të plasim njëherë për qështjen formal. Po, po. E marim formalisht. Pra, në qëse do marim tregun e Maqedonisë, mund shkojmë në 2 tonë. 2 tonë në vit. Tani, ashashi sot, në tregun botëror të farmaceutikës, blihet në tregun europian të farmaceutikës, blihet nga 300 dhe në 700 euro për kilogram. 2 tonë, me një çmim mesatar, po e vëmë në 500 euro, i thonë 1 milion dolar në ditë. Pra ka që është vëllimi tregut, 1 milion dolar, është 1/2000 e bujësis tonë. E GDP-së bujësis tonë. Pse kë interes, pas taj në gjykimin tuaj? Atere, a ka interes ekonomik, priti, bjabim për një pyetje me radhë. A ka interes ekonomik për 1 milion dolar? Jo. Nuk ka asnjë lloj interesi ekonomik. Është shumë totalisht e papërfillshme për ekonominë shqiptare. Është jashtëzakonisht e parëndësishme, e pavlerë dhe e pa, në vend që nuk ka një përfitim real kur vjen puna në krahasim me kostot që mund të sjellë keq përdorimi i kësaj. Por atëherë pse po shkojmë te kjo? Pse po shkojmë? Ne kemi pasur më parë draftin për legalizimin e kanabisit mjekësore, kemi pasur gati që në 2019, nuk është era e parë që bëhet. Por atëherë patëm një presion nga faktori ndërkombëtar. Sot e kemi të justifikuar, siç e thash edhe më parë, me faktin që na ka thënë populli kështu. Dhe pse duhet kjo? Unë jam shumë dakord me të gjitha ata ekspertë apo të gjitha ata analistë, të cilët thonë që janë është presioni grupeve kriminale. Pse? Sepse nuk duam më avionët e policisë italiane që të patrullojnë qiellin, e guardat e financës që të patrullojnë qiellin dhe të shikojnë të masin parcelat e kanabisit në Shqipëri, sepse ky është problemi real që kemi sot. Pra problemi që kanë sot, të gjitha ato grupe kriminale, nuk e kanë me qeverinë shqiptare, e kanë me guardat e financës, sepse ata dërgojnë, patrullojnë, shohin, njoftojnë, sinjalizojnë, e pra si i heqim qafe ata? Duke legalizuar kanabisin mjekësor. Për 2 tonët e kanabisit mjekësor, tu të kalojnë 2.000 tonë të tjera të cilat du të jenë për kanabis jo mjekësor. Dhe kjo është arsyeja. Gjithmonë 2 tonë në qoftë se merë tregun e Maqedonisë si bjesë. Po harritëm, po harritëm të amarim ato. Po, se mund edhe të jemi gjithë kohën jashtë tregut. Shiko që ka ndodhë në Maqedoninë. Në Maqedoninë, gjdo vitë prodhenë diku të kretë 30-20 tonë. Nga këto vetëm 3 tonë shiten jashtë. 30 tonë të tjera si pas pak të raportime që bëjnë mediat në atë vënd, ka gjithmonë historitë të tila që o humbet produkti, o humbet mali,
o ka vjedhje malli, pra i malli stokohet në magazin, po, këto, në fakt, nga mediat, po, është e vërtet, këto janë problemet cilat ngrihen kryesisht në media në Maqedonisë, edhe në raportet e policisë. Edhe në raportet e policisë, pra, gjoja ky mall humbet, gjoja ky mall digjet, gjoja ky mall nuk dihet se ku ka vajtur, më kupton, pra, kështu do ndodhi dhe në Shqipëri. E njëta gjithë do ndodhi dhe në Shqipëri. Do stokohet, pastaj do merret nga mjekësor, do kalojt në një mjekësor. Kjo është ajo që do të prodhohet. Unë prandaj them që gjitha kjo është një farsë, domethënë kjo çështja e këshillimit kombëtar, sepse kjo ka qenë një plan i mirë menduar që në fillim. Dhe kjo ka qenë ajo për të bërë që në fillim. Por e kaluam nëpërmjet këtij tash të quajtur këshillim kombëtar, sepse na duhet një justifikim për para partnerëve ndërkombëtar. Pse po e bëjmë këtë gjë? Po e bëjmë se na kërkon populli. Zoti Soko, a duhet dhe a mund të kontrollohet, po themi, një amnisti për sa i përket të ardhurave të migrantëve të padeklaruara? Absolutisht. Absolutisht, nuk mund, nuk besoj se qëndron më ajo çështja e emigrantëve, sepse praktikisht në një intervistë që zoti Rama dha në një televizion tjetër, unë ndoqja me shumë vëmendje, ai tha që vijat e kufirit me të cilat do të kontrollohet gjithë fluksi i parave janë dy thotë. Janë dy tha. E para nuk do të kemi më, nuk do të pranojmë para që vijnë nga pushtetar apo ish pushtetar, politikan, njerëz të lartë të pushtetit, dhe nga njerëz të cilët janë të dënuar më parë për krime që kanë të bëjnë me trafikun, me drograt, me trafikun e qinime njerëzore të tjera. Pra këto janë dy limitet që vendosi. Vjet dy vijat e demarkacione që vendosi kryeministri. Çka do të thotë që çdo gjë tjetër që është prodhuar këtu do të legalizohet. Pra do të legalizosh çdo gjë që është prodhuar në një formë tjetër. Edhe këtu te këto dy vijat e demarkacionit. Vërtet politikani jo, por vëllajt e politikanit s'ke çajtua. Vajzës së kriminalit s'ke çajtua. Djalit të kriminalit nuk e çajtua. Kështu që të jemi të qartë dhe të sinqertë, që kjo gjëje do të jetë një amnisti totale e kapitalit. Pra atë që ka ndodhur deri më sot në Republikën e Shqipërisë. Pra kushdo që ka mundësi do të amnistoj kapitalin sa të jetë e mundur. Pra nuk ka instrumenta, po themi, nuk i garanton dot qeveria instrumentat që të pamundsoj, po themi, legalizimin e parave të pista. Shiko, ai ka hequr, domethënë, të paktën në vizionin e kryeministit, siç ai u shpreh tek intervista që pati tek ai televizionin tjetër, po ka sa njëri. Po. Ai këto të dyja po që vija të kuqe. Pra tha, jo paratë politikanëve, pra nuk do të lejohen të legalizojnë para politikanët, nuk do të lejohen të legalizojnë para njerëzit që janë dënuar. Pra që ka pasur dënim formë shpreh nga gjykata për trafik armësh, trafik droge, trafik qenësh njerëzore, etj. Veprimtari që prodhojnë para. Pranon se politikanët kanë para. Po. Do me thonë, a i mund pranoj këtë. Pra gjithë ka hequr nja 2-3 veta nga lista. Të 2.800.000 të tjerët, pastaj kanë mundësi ta bëjnë. Pra e kuptoni se kush është, pra është një open source kaq i madh, pra një burim i hapur kaq i madh sa që këtu flukset e kapitalit nuk do jenë, patjetër që nuk mund të jenë vetëm për emigrantëve, sepse emigrantët në fund fare, ata që punojnë të zezë nuk kanë nevojë. Se ky është budalliku më i madh që kam dëgjuar. Zoti Soka, a ka modele të shteteve tjera të cilët kanë kryer një amnisti të ngjashme? Pra, ndoshta do të ishte një ndihmë për emigrantët të cilët kanë punuar me djersë apo kanë të ardhurat me djersë, por për shkak të situatave të ndryshme nuk i kanë deklaruar dot ato para. A ka një model që mund të funksionojë? Shikoj, sepse po më ndërpreve, sepse këtë do të thoja. Po, tani, po. Pse nuk mund të jenë emigrant? Një emigrant në të zezë nuk punon drejtor banki. Një emigrant në të zezë çfarë punon? Punon në ullin. Punon lavapjat. Punon në ndërtim. Punon monton kondicioner. Lyen shtëpi. Tani këta që punojnë këto punëra, a kanë mundësi të prodhojnë qindra mijëra euro rezerva apo kursime? Një njerëz që punon në ullin mund të prodhojë 100.000 euro kursime që ti të bësh një ligj për të mundësuar atë legalizimin. Po mund të ketë 10.000, 20.000 euro të cilat do duhet ti legjitimoj. Më falni, të gjitha punët që prodhojnë 10.000, 20.000 euro kursime, pasi ke ngrënë, ke pirë, etj. Të gjitha këto punë nuk janë punë që bëhen të zezë. Absolutisht jo. Mos kujtoni se është Europa hani me dy porta siç është Shqipëria, që mund të bësh çdo lloj pune të zezë. Jo zotëri, ata e dinë se kë
kë pjesë të bishtit të ekonomisë mund të lënë që të punojnë të zezë. Se të flasin për shtete me super kontrol, si Gjermania, Italia, Greqia, Franca, si mund të vërsi të punosh të zezë dhe të fitosh 10.000, 20.000 euro në Francë. Kjo është pa sens. Dhe kjo kuptohet që nuk ka të bëj me emigrantët. Emigrantit të zezë 2.000 euro sjellë, 3.000 euro mund sjellë, dhe pra to s'ka nevojë fare, sepse nuk ja shep banka euro natyre parave. Ai sa vjen këtu, shpërndan, vjen një gjë për shpinë, ikin ato lekë. S'ka nevojë për ligj, për legalizimin. Pra, e gjitha kjo është një buroj, është një le të themi një etiketë që ishte vendosur për papo, nuk është kjo arsyeja e vërtetë. Më besoni, arsyeja e vërtetë është legalizimi i kapitaleve të krijuara nga aktivitetet e tjera të paligjshme. Dhe kjo është arsyeja, nuk mund të thuash që duan emigrant, nuk e do as emigrant. Emigranti nuk ka, një emigrant që punon të zezë nuk ka 20.000 euro, nuk i ka 30.000 euro. Kush ka punuar të zezë? Kush ka bërë krime i ka? Kush ka shi tashash i ka? Kush ka shi drogë i ka? 30.000 euro. Të tjerë emigrant që i ka 20.000 euro, po i ka në të barë, se ka punuar në të barëve. Punon dhe drejtor banke emigranti, po punon të barë. Paguan sigurimin shoqërorë, tek ai vendi paguan taksa dhe i kanë bank lekët. Dhe i sjell këtu. Po mund të sjellë këtu, i sjellë 100.000 euro i sjellë këtu në Shqipëri. Po i sjellë të bardhë. Kështu që shkoti ja veshin me emigrantëve këtë. Ti po bë kanë emigrantët 30.000 euro, emigrantët të zezës po bë ka 30.000 euro në Gjermani. Po me çfarë po flasim? Po flasim për Kongon apo për Gjermaninë? Ti mund të prodhoj 30.000 euro të zezë në Gjermani. Sigurisht Kongo. Prandaj bëja nonsens këto të gjitha që diskutojmë, më kupton? Dash nonsens e gjitha në parim. Më mirë të jemi sinqerë, që kjo gjë apo bëhet për të legalizuar kapitalet e krijuar nga aktivitetet e paligjshme, kaq. Zoti Soko, në gjykimin tuaj, a do të jenë nisma të cilat do të finalizohen apo ndoshta në këto momente kur qeveria ka probleme për sa i përket situatës ekonomike, ka pakënaqësi për sa i përket mënyrës se si po menaxhohet situata ekonomike, por edhe vjen edhe një moment kur është ndër aferat më të mëdha të ndoshta viteve të fundit, jo vetëm, ajo inceneratorve. Pra, mos është një përpjekje për të tërhequr vëmendje se sa një nisëm reale, qoftë ajo e kanabisit, apo ajo e legalizimit parave të emigrantëve? Jo, unë e besoj Ramën kur thotë që Rama është njeriu, sepse ka provuar në kohë, që Rama është njeriu që bën atë që thotë dhe thotë atë që bën. Rama, kush nuk e merr seriozisht Ramën, kush mendon se Rama është thjesht ky xhongleri propagandistik që mundohet të fshehë apo të bëjë, jo, Rama vepron. Rama ka një plan të qartë, Rama ka pasur planin që në fillim për të gjitha këto nisma që ne po diskutojmë sot. E ka pasur planin që në fillim se tani po i materializon këto. Do jenë ligje konkrete. Pra Shqipëria duhet të kuptojë që do të jetojmë në këtë realitet në ri pas shumë pak kohë. Do të thonë se brenda një viti këtu do të ketë materializuar që të 12 nisma për të cilat ai nisi një këshillim kombëtar. Do të ketë materializuar që të 12. Jo, nuk besoj fare që kjo është thjesht një shash për të mbuluar një situatë të keq apo jo. Ai e ka planin. Ai ka plan vetëm këtu, kështu që unë besoj se do ta bëj. Zoti Soko, edhe një pyetje të fundit për sa i përket Ballkanit Hapur. Ndoshta ishte momenti i parë i testimit të kësaj nisme që kryeministri Edi Rama shpesh ka thënë se nuk është politike, por ekonomike. Lufta në Ukrainë, ajo çfarë ndodhi me problemin e çmimeve, por edhe bllokimit të tregjeve disa produkteve kryesore. Çfarë tregoi realisht Ballkani i Hapur në gjykimin tuaj? Funksionon apo? Shiko, fakti që ne e lam vetëm të tillë, e kemi lënë vetëm ndër vite, e katandisën vetëm ndër vite, që nga që të presin në momente krizash. Ne një vend bujqësor me kaq shumë resurse bujqësore, me 13.000 kilometra katror tokë bujqësore, me vetëm 2.5 milion frym për të mbajtur. Se katandisemi që të mos kemi mundësi të prodhojmë vetë për një moment kaq të shkurtër, për një periudhë kaq të shkurtër, për një pasazh kohë 2-3 mujor, nevojat tona në vendin ton, kjo është paaftësia. Dhe ne fakti që mbetëm në dorë servis është për shkak të paaftësisë tonë dhe për shkak të keq menaxhimit që është bërë këtij vendi në vite. Jo vetëm nga Rama, por në vite, 30 dite, e ndoshta edhe më tej, 30 dite. Fakti që ne diskutojmë për mos pasje një, le të themi, lidhje direkte mes Tiranës dhe Beogradit, duke anashkaluar pjesën tjetër të Ballkanit, nuk ka të bëjë me faktin me marrëdhëniet dypalëshe apo me interesin dypalësh të Tiranës dhe Beogradit në një moment të aktuar. Ballkani i Hapur, Shqipëria për pasit të shkonte në Ballkanin e Hapur dhe të shkonte në Shqipërinë e Hapur. Shqipëria e Hapur ka dy kryeqytete.
është Tirana, është dhe Prishtina. Ne forcojmë veten tonë, krijojmë të tregun e fortë shqiptar në rajon, dhe me tregun e fortë shqiptar në rajon, ne shkojmë dhe integrojmë në gjithë tregun rajonal. Dhe kjo ka qenë rruga që duhet ndjekur. Nuk është askush kundër integrimit në procese integruese më të mëdha rajonale apo edhe përtej europiane në fakt. Por si shkohet? Bëhemi një herë të fortë vetë, dhe në moment që bëhemi të fortë vetë, ne mund të shkojmë dhe të integrohemi. Ky ka qenë gjithë diskutimi nga pikpamja ekonomike që kemi pasur për çështjen e Ballkanit të Hapur. Bëhemi bashkë me Kosovën, krijojmë të tregun e fortë pan-shqiptar, dhe tregu i fortë pan-shqiptar, që tashmë nuk është më 2 milion njerëz, as 1 milion 800 mijë njerëz, por është 5 milion njerëz, shkojnë dhe integrohen në treg tjetër më të madh. Por shkojnë të fortë, që të mos na shfrytëzojnë ata të tjerë, por ne të ruajmë gjithë interesin tonë dhe të kemi mundësi të përfitojmë bazuar në interesin tonë. Po kaq të vogël, kaq të vegjël sa jemi ne, do të kemi gjithmonë një pre e lehtë për të gjithë ata aktorë të mëdhenj, të cilët mund të na shfrytëzojnë sa të duhet. Zoti Sogo, faleminderit. Faleminderit.